Do të vijojmë më tej, do të flasim mbi raportin e fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit, por gjithashtu edhe mbi një projekt ligji që është iniciuar nga disa senatorë amerikan për të bashkëbiseduar mbi këto tema. Do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me zotin Pashko Camaj. Zoti Camaj, përshëndetje. Përshëndetje, mirëdita në Shqipëri. Përshëndetje, kemi pasur një raport të dashur mbi klimën në Shqipëri, është folur mbi korrupsionin, mbi klimën e biznesit. E ndërkohë gjithashtu para disa ditësh kemi pasur edhe një projekt ligj iniciuar nga senator amerikan mbi Ballkanin Perëndimor, mbi parandalimin e korrupsionit, por gjithashtu edhe shumë çështje tjera që kanë lidhje me drejtsinë. Paraprakisht doja t'ju pyesja, ju e keni lexuar raportin e fundit të dash mbi Shqipërinë? Po. Si ju duket ai? Po shikoni, raporti është ka shumë gjëra interesante, por kur flasim për projekt ligjin i cili për të cilin flitet, besoj që është një gjë mirë që të ndodhë për krahim e për mbështesim të këtë projekt ligj, sepse ka të bëjë me shumë gjëra, por kryesisht për integrimet euroatletike të Shqipërisë, jo vetëm Shqipërisë, po edhe të Kosovës dhe të rajonit, domethënë një gjë që ne e mbështesim këtu në SBA. Po, në raportin e dash, në fakt, citoj se Shqipëria ka ende probleme të mëdha me korrupsionin, me ligjin, i konstatoni edhe ju këto problematika të cituara në raportin e dash? Shikoni, raporti është raporti dhe cilësën disa problemet të cilat janë të dukshme, janë edhe raportet të cilat ndëgjojmë edhe kështu në mënyrë anekdotale, ndëgjojmë nga njerëzit që ka probleme në Shqipëri, jo vetëm në Shqipëri, por në krejt rajon, korrupcioni është një gjë që e zhgryn besimin e popullit, besimin e votuesve në sistemin, në institucionet, dhe kjo ligj është shumë i mirë fillt dhe i mirë ardhën për jo vetëm për Shqipërinë, por për mbar rajonin, për Ballkanin Perëndimor, sepse korrupsioni është ka shumë probleme direkte, por edhe ato indirekte, të cilat janë afatgjate dhe duhet që të merremi me to në mënyrë sa më serioze. Po, të rikthehemi projekt ligjit të senatorëve amerikan. Në gjykimin tuaj, si do ta eliminojë ky projekt ligj korrupsionin në Ballkanin Perëndimor? E si do të zhvillojnë, si do të ndikojnë në zhvillimin ekonomik të këtyre vendeve? Po këto janë disa nashni ligjit cili natyrisht duhet të implementohet, ka shumë pikat të cilat kërkojnë implementime, pikat të ndryshmet të cilat duhet të implementohen kohë mas kohë, disa benchmarks që quajmë, dhe ato me kohën të tregojnë një livizje pozitive. Largimin nga korrupsioni nuk ndodhë vetëm përse nëse kalohet një ligjë, po ka shumë kërkesat që këtë ligjë i kërkon, do më thanë nga zbatusit, nga shtetet të cilat do të nëshrujnë, do të marrën pjesë, sigurisht dhe Shqipëria, Kosova, rajoni, dhe ashtu që të kemë dhe të kemë inkurajim për biznis, për investim të mirëfillt në vend, që të shkojmë në drejtim euroatlantik. Do më thanë, këto janë disa pikat të cilat kërkojnë nga vendet që marrën pjesë, të marrën pjesë në mënyrë serioze, të inkuadrohen dhe të kalojnë masat të cilat këtë ligjë do t'i konfirmojnë që janë mira dhe mirëfillta për të ndaluar dhe për të parandaluar korrupsionin. Ligji gjithashtu, projekt ligji gjithashtu vë theksin sigurin në Ballkan, a është ndikuar kjo iniciativë, kjo projekt ligjë nga lufta në Ukrajinë? Sigurisht, lufta në Ukrajinë ka bërë shumë gjëra të lëvizin në këtë drejtim të ligjit, dhe ky pikrisht piknisja e këtij projekti është lufta në Ukrajinë dhe influenca ruse në rajon, dhe Shtetet e Bashkuara me këtë projekt ligj i cili është i përkrahur nga dy subjektet politike kryesore, Partia Republikane dhe Demokratë, që është shumë rëndësi, tregon një gjë që është ma e mirë, dhe më ta që ti përvehemi edhe ti shikojmë situatën tonë në relacion me problemet në Ukrajinë, të cilat nuk janë largë nga ne, asë geografikisht, asë nga ona politike, dhe është më rëndësi që influenca ruse në rajon, në Balkanin Perëndimor të ndalohet, ndërsa ajo është ka interesa geopolitike dhe ushtarake si po shohim në Ukrajinë dhe ndoshta dhe tutje. Në gjykimin tuaj, cila pjesë e Ballkanit Perëndimor është rrezikuar nga kjo luftë?
Po, unë besoj që gjithë Ballkani Perëndimor është në një farë krize, sepse vjen nga aty baza, natyrisht vjen nga lidhjet slave mes qeverisë serbe, e cila kryesisht ka për krah këtë, nuk e di e ka për krah direkt, por në mënyrë indirekte ka qenë një farë iltare e kësaj nisme në të Rusisë, dhe përmes kësaj ne mendojmë që ky ligj është një gjatë që parandalon, ose vendi sa parametra në levizje që kjo të parandalo, që mos të ndollin që ka ndollin në Ukrajinë, që të jemi matë gachëm, sepse realitetet e ditës se ndrojnë shpejt, dhe duhet të jemi, nuk duhet të jemi reaktiv, por duhet të jemi proaktiv, të jemi proaktiv në mënyrë që të jemi të gachëm, sepse këtë gjera ndollin në kem parë në shumë shpejt. Qartë, Projektligji gjithashtu vë theksin tek korrupsioni, tek sistemi i drejtësisë, tek mënyrat e parandalimit. A mendojnë se do të kemi edhe non grata të tjerë në Ballkan? Sigurisht që do të ketë dhe ka, jam i bindur se në Ballkan, në Ballkan Perëndimor, në përgjithësi, pas ardhjes së demokracisë, pas rrëmjes së sistemit monist, kemi pas lëvizje të ndryshme të cilat kanë krijuar mekanizma për një korrupsion në nivele më të larta të shteteve, të vendeve, dhe besoj që ky është vetëm një fillim dhe do të ecim edhe përpara, do të kemi edhe njerëz të tjerë dhe aktorë të tjerë të cilët edhe ndoshta më të mëdhej, të cilët do të shpallën në këtë drejtim, sepse korrupsioni në këtë vend, në këto vende, në Ballkanin Perëndimor, është një gjë krejt fatkesisht normale. Zoti Samaj, në cilat vende në fakt e pret të ketë non grata të tjerë? Nuk kam specificitete për cilat vende, por besoj që do të dalin edhe tjerë në rajon, sigurisht në Ballkanin Perëndimor do të ketë disa vende të cilat do të dalin së shpejti. Qartë, të ndalemi pak tek destabiliteti që ka krijuar në fakt lufta në Ukrainë. Disa ditë më parë, një gazetare ruse është shpallur non grata në Kosovë për 5 vite. Mendonë se ka ndikim në momentin që flasim Rusia në Kosovë në destabilizimin e vendit? Po, sigurisht këto lëvizje të cilat i shohim dhe në Ukrainë dhe në Mezhër janë një farë paralajmërimi se si bëhen këto destabilizime edhe në Kosovë. Ne shohim me shumë shqetësim situatën në Kosovë, në veri të Kosovës, në veçanti, ku përmes lojrave të cilat bëhen politike me origjinë edhe ndoshta edhe nga Moskva, po sigurisht edhe nga Beogradi, për të destabilizuar vendin, dhe për pikrisht kjo piknisje, ky piknisje e këtij ligjit është i rëndësishëm, sepse merret me integrimin e të gjitha vendeve dhe në shkruajtjen e këtij pikë, ata të cilët në shkruajnë në këtë, domethënë edhe Serbia dhe rajonet tjetër, domethënë Shqipëria, Kosova dhe gjithë rajoni i Ballkanit Perëndimor, do të jetë rëndësishëm, sepse këtu e shohim një mundësi që ta parandalojmë atë influencë që vjen përmes Rusëve dhe përmes Beogradit natyrisht. Qartë, zoti Cama, i të falenderoj për këtë bashkëbisedim në Euronews Albania. Të urej punë të mbarë. Ju faleminderit, ishte kënaqësi.